Se kisha menduar kur që do ja mbrinim kësaj dite, po ja ku jemi edhe mund të them me plot gojën, ta gëzojmë shkollën e re Jeronim De Rada. Doja përpara se të filloje, nuk e dha mundësi ndoshta të gjithë të diplomuarve, të gjithë ata që kanë mbaruar këtë shkollë, të kishin një mundësi për të folur, edhe pse shijova jashtë masë, edhe Irmën, edhe Mimin, edhe Ninin, edhe nuk e di kush do jetë talenti radhës nga i balkon, po duke qenë se jemi në një kohë të vështirë, një kohë sfidash, ku kjo shkollë ka prodhuar jo vetëm vipa në politikë edhe në art dhe në kulturë, po dhe disa njerëz që janë heronjë të fshehur, që ndoshta ne vetëm kohët e fundit i kemi vënë re që ekzistojnë, ose vetëm kohët e fundit i kemi konsideruar heronjë, se në pjesën më të madhe ju jemi hedhur në fyt me ankesa dhe me lloj-lloj vërtetësh, po doja që të ftoja një mik, një djalë që është diplomuar në këtë shkollë, i cili është në frontin e parë të betejës me smundjet, me traumën, ai është një mjek i traumës, quhet Ervin Bushati, ndaj doja ta ftoja këtu përpara. Dhe duke ftuar atë, doja të kujtoja të gjithëve që shkollat prodhojnë jo vetëm këngëtarë dhe deputetë, njerëz që i shohin përdit televizor, por njerëz që japin me një përkushtim të jashtëzakonshëm për vendin ton, jo vetëm në këto ditë ku ne të gjithë themi heronjt e bluzave të bardha, po dhe atëherë kur na dalin nga vëmendja, kur nuk janë në kronika televizive, kur nuk janë në radarin e fokusit publik, po janë aty për ne. Edhe fal punës tyre, puna jon bëhet më lehtë duke ditur që kemi një prapavi të mjekëve të mrekullueshëm si Ergeni, që është diplomuar nga Jeronim De Rada. Kështu doja shumë të duroja një tutje ulë në shenjë mirënjohje, edhe nëse do thuash dy fjalë, edhe nëse Mimi dhe Irma kanë uruar një mësuese pavlerësuar. Ky është momenti yt. Po, jo, ke një diferencë shumë të madhe. faleminderit Bashkisë së Tiranës, faleminderit ju, Fondit Katarit për gjithë rikonstruksion dhe kjo të bukur që është bërë. Unë dhe Brezim, disa prej tyre që ndodhen këtu, shokët e klasës, jemi ndarë nga njëri tjetri para 24 vitesh, që ka qenë një vit i mbrapsht për Shqipërinë, ka qenë viti 97. Atëherë ne u diplomuam, le të themi, nga kjo shkollë dhe vazhduam secili rrugëtimin e tij. Dhe ja kur i takojmë prapë sot, pas 24 vitesh që jemi prapë një vit mbrapsht, po shoh që të gjithë jemi shumë mirë dhe vazhdojmë të jemi mirë. Kështu që duke parë të shkollë, duke kujtuar ato vite që ne kaluam, kjo ka qenë ambienti ku ne luanim. Tani ku jemi ulur ne luanim futboll, tani kemi një palestër të mbyllur, një palestër të hapur për të gjithë. Kështu që në shenjë kënaqësie pas gjithë kësaj mbledhje sotme do i ftoja të gjithë për një rindëshje kjo palestra e mbyllur. Faleminderit. Shumë faleminderit. Kishim përgatitur edhe disa të ftuar të tjerë. Dy prej tyre janë zjarr fiks të Bashkisë Tiranës. Nuk mund të vinë sot, jo se nuk donin të ishin këtu, edhe të kujtonin ashtu si Ergeni, si Irma, si Mimi, si Nini, kujtimet e tyre, por momentalisht 60 zjarr fikës janë duke u përleshur me flakët në prisk, kanë qenë atje gjatë gjithë natës, po punojnë me turne nga 60. Shumë e rëndësishme që t'i falenderojmë ata nga larg, t'u japim duart rokitje, të vlerësojmë punën që ata po bëjnë. Në një temperaturë përvëlluese në këtë situatë në Tiranë, imagjinoni edhe përleshjen me flakët. Dëgjova disa politikanë dje që mes ndeshjeve skoceze jepnin mend se si duhet luftuar me zjarri. Qartazi, zjarri nuk luftohet me tenëshe me dekorata. Zjarri nuk luftohet me rrogat për gjysmë që i lan ata. Zjarri nuk luftohet me tuta me cilët i lan uniformat kur ai dhe enturazhi i tij politik drejtonin vendin, e zjarri nuk luftohet me papaq edhe me mjetet primitive me të cilat zjarfikset i gjetëm në vitin 2015. Zjarri luftohet patjetër me rrogat më të rritura, patjetër me uniformat më të mira, patjetër me zjarfikset e reja, por mbi të gjitha me shpirtin e çunave dhe gocave që janë stafi ynë i zjarfikseve dhe që meritojnë shumë shumë respekt sesa komentet e 15 minutit me birra në dorë mes dy pjesëve të ndeshjes. Që dua t'i falenderoj dhe jam i sigurt që protokolli ynë do sigurohet që lulet që kishin përgatitur për ta t'ju shkojnë gjatë kohës që ata do të kenë një moment pushimi për t'i falendëruar, por mbi të gjitha për të kujtuar që shkolla prodhon talente. Edhe shkolla ashtu siç sa rrethot nga një komunitet nënash dhe baballarësh të adoptuar, po mbi të gjitha janë është vendi ku prodhon jo vetëm zjarfiksin, doktorin, politikanin, këngëtarin, po prodhon qytet, edhe prodhon komunitet. Edhe ndaj jam sot krenar për gjithë mësuesit tan, dua të falenderoj duke filluar nga drejtoresha e drejtorisë arsimore, ke drejtoresha e komanduar e shkollës, tek gjithë ata që përpiqen non-stop
edhe në kushtet spartane ku jetojmë sot. Vërtet nuk është karantina e 97-s që përmendi Mimi dhe doktor Irgeni, po është një tjetër lloj karantine, është një tjetër lloj kushti I vështirë. Vetëm nga kjo shkollë ka dalë edhe drejtoresha dhe disa mësues pozitiv me Covid. Ama menjëherë është komanduar një drejtoreshë re dhe menjëherë jemi përgatitur që të fillojmë vitin e ri shkollor. Dhe do të thotë që në shkollë gjithashtu mësohemi që të mos reagojmë me panik. Të kuptojmë që ka disa sfida që ne duhet t'i adresojmë, siç është sfidë mungesa e drejtoreshës dhe disa mësuesve. Edhe ata që do duhet presin rezultate, do t'i presin në shtëpi, dhe sigurisht që do jetë drejtoria arsimore, ose me mësues shtesë, ose ne do të organizohemi brenda shkollës, për të siguruar që siç menaxhuam sfidën e një territori, edhe një terreni të vështirë të amortizuar, ashtu do duhet përballojmë dhe sfidat që na ka sjell pandemia, apo që na ka sjell tërmeti, ku disa fëmijë do të jenë traumatizuar vetëm nga fakti që kanë qëndruar non-stop në shtëpi, disa familje më shumë se sa me mushkrit kanë pasur probleme me shëndetin mendor, të mbyllur, me lëvizje të kufizuara, me fëmijët non-stop, me mikun tim Kalif Al-Kawari, po flisim pak, edhe I tha, e kuptoj fare mirë këtë të fëmijëve në shtëpi, se unë kam 7 fëmijë, edhe imagjino, mos kisha një punë që dhe më nxjerr nga shtëpia dhe më nxjerr në udhime, sigurisht do e kisha shumë sfiduese. Kështu që besoj, ka një fije njerëzillëku që e qep gjithë këtë lloj kostumi, gjithë këtë lloj pëlhure. Nëse ruajmë këtë fije njerëzillëku, pa panik, pa alarm, pa vënë kujën, por duke menaxhuar çdo krizë teksa krizat na vijnë, atëherë unë besoj që çdo krizë do mund ta kthejmë në mundësi. Edhe unë besoj që nëse gjithë këto talente dolën nga viti I vështirë 97, siç secili e dëshmoi këtu, do thotë që dhe nga ky viti I vështirë 2020, mbas dy tërmeteve një pandemie, ndoshta sërish kriza mund të kthehet në një mundësi, ku me pak kreativitet, ku me shumë energji pozitive, me shumë mirësi dhe njerëzillëk, ne mund ta kthejmë këtë situatë fatkeqësie në një mundësi fantastike që djem dhe vajzat që prej një viti kemi pasur në Minecraft apo në Fortnite apo në kompjuter apo në telefona, t'i rikthejmë tek socializimi me njëri tjetrin, tek aktiviteti fizik dhe fal miqve tanë të Fondacionit Katarit, shtetit Katarit, ambasadorit që është tu prezent në një ambient shumë herë më të mirë shkollor për gjithë ata. Ndërkohë jam sot shumë I vetëdijshëm për një fakt. Isha përpara disa ditësh në Vaçar, edhe në Vaçar po flistim për shkollën e re në Allgjat, për shkollën e re në Shar, edhe për shkollën e re në Lalm, që në fakt e bëm me kolegët çek. Edhe në një nga bisedat që po bëja me komunitetin, po flitej që burgu I Kasharit po dilte jashtë funksionit, se kishte vetëm një të burgosur, dhe ai ishte part-time, shkonte vinte në fshat. Edhe mu duk si kur ajo shpreja Viktor Hugos doli e vërtet, që sa herë që hapet një shkollë, mbyllet një burg. Edhe unë besoj sot me hapjen e një shkolle kemi hapur mundësi që nuk do detyrorin askënd të bënte një punë tjetër që nesër mund ta çonte në burg. Edhe sot edhe me statistikë në Tiranë po duket që po ulet numri I atyre që ndoshta tundohen në jetë kriminale, po shtohet numri I atyre që jo vetëm vinë në shkollë, po shkojnë në aktivitete sportive, shkojnë në aktivitete kulturore, ndaj dhe besoj që më në fund në Tiranë statistikisht po hapi më shumë shkolla, edhe po mbyllin më shumë burgje, edhe siç thotë ajo shpreha të mësuarit Të mësuarit është një thesar që pronari do ta ketë gjithmonë me vete. Edhe kur takojmë fëmijët vegjël, themi një shtëpi e prish tërmeti, një godinë e prish tërmeti, një ambient e prish tërmeti, një rraqe e prish një aksident, mund të jetë një makinë, një motor, një gjë që e kanë pronësi, një telefon celular mund ta humbasësh, dikush mund ta marrë. Atë që kanë kokë nuk ta merr askush. Ndaj edhe fokusi ynë ka qenë realisht tek të mësuarit si një thesar që pronari e ka me vete dhe që nuk ka nevojë ta siguroj në asnjë kompani sigurimi se nuk ka asnjë fatkeqësi njerëzore apo natyrore që mund të të marrë dijen atë që e ke në kokën tënde. Ndaj edhe sot dua ta filloj me një mirënjohje të veçantë për mikun tim, ambasadorin e Katarit, Ali bin Ahmad Dalmari, ka qenë me mua që ditët e para jo vetëm Në këto ditë si kjo sot, mja ku gjërat janë pak më të relaksuara ku shkëlqen dielli. Kemi qenë bashkë në përmbytje, kemi qenë bashkë në tërmet, edhe unë besoj që në ditët e vështira duken miqt. Kur ditët janë me diell edhe koha është e bukur, të gjithë janë miq, edhe janë të gëzuar me njëri tjetrin. Kur gjërat janë sfiduese, kur realisht hapet toka nën këmbë, siç ndodhi në shtator edhe nëntor, aty realisht në 3 apo 4 mijë numre që kanë telefon, gjen 3 ose 4 miq më të mirë. Janë ata që telefonojnë parët, janë ata që mbushin kamionët parët me batanie, me ushqime, janë ata që të parët thonë, na jep gjërat më të vështira, territoret më të largëta, aty ku ndoshta edhe shteti ka mungesë prezence, dhe pastaj sigurisht
kur gjërat rregullohen dhe emergjencat kalojnë, të fokusohemi ka ajo që është ndoshta gjëja më e rëndësishme, arsimi, dija, shkolla. Ndaj ambasador, të falenderoj, ke qenë i pari i cili e pranoi sfidën time. Kur jam bërë kryetar bashkie, kam folur me gjithë trupin diplomatik, kam thënë për trajnime, për seminare, për konferenca, nuk kemi nevojë. Ato i dim më mirë se kush do tjetër, kemi 30 vjet që trajnohemi për gjëra të tilla. Kemi nevojë për shkolla, kemi nevojë për kopshte, kemi nevojë për çerdhe, kemi nevojë për terrene ku një komp i cili krizën me bukën e kishte deri në vitet 90, krizën me dijen, me njohuritë, me kulturën e ka një krizë vazhdueshme. Ndaj të falenderoj që ke qenë i pari që e kuptove këtë koncept dhe në vend që të vazhdonim me trajnime, me konferenca, me seminare, me workshope pa fund nga ato që ne bëjmë tipikisht në vendet në zhvillim, arritët të kuptonin që e kemi kaluar atë fazë, tani na duhet ndihmë konkrete për ndërtesa konkrete dhe për ambiente konkrete kur trisim çuna dhe gocat fantastik të Tiranës. Dua t'i them publikisht sa mirënjohës jam sot. Shoku tim, miku tim, vllai tim Khalifa bin Yasin Al-Kawari është drejtori i fondit të Katarit për zhvillim, është udhimi i tij i parë në kohë të pandemisë, kanë anulluar çdo udhim siç ka anulluar kushdo. Ata financojnë projekte në të gjithë botën, e ndoshta ky projekt me 1 milion dollar, ndoshta nuk është projekti i tyre më i madh. Po fakti që është vetëm projekt për cilën bën një përjashtim dhe thyen rregullat e Covidit për të bërë një udhim ndërkombëtar, është një respekt për ne, edhe besoj që në nënshkrimi dje për 5 milion dollar tjera për ndërtuar 3 shkolla ose në fakt dy shkolla dhe një kopsh, shkollën Lasgush Poradeci në kombinat, shkollën 16 shtatori në pesë dhe kopshin 42 në zonën e Bllokut, mbulon tre institucionet e fundit që ne kishim ende pa mbuluar me financim, edhe më jep kurajo që të besoj që kjo misi është një misi e vërtet, e ndërtuar jo në bazë interesash, më jep t'i jap çfarë do të bësh ti për mua, por në bazë të një miqësie të vërtet, ku sot ky mik që quhet Shqipëria ka nevojë dhe ky miku tjetër që quhet Katari dhe që ka mundësi ta plotësoj këtë nevojë, na gjendet në ditën e nevojës. Khalifa, faleminderit shumë. Ke qenë një mik i vërtet. Një mik i vërtet për ne. Edhe që herën e parë që takuam në Katar, besoj ke kuptuar këto dy ditë, ne jemi vend shumë bujar, ne jemi vend shumë punëtor, ne jemi vend i kalitur, pra i ndjetojmë krizave, po kemi edhe disa sfida tjera. Me këtë vend politika shumë e polarizuar, udhimi në Katar mori për masa globale, as gruaja ime, as djali im s'ishin me mua në Katar, siç e mban mend. Lipset që njerëzit të kontaktojnë, të takohen, njerë erdha unë tek ty, tani erdhe ti tek unë. Po ky është një çmim që unë paguaj për punën që bëj, që dëgjoj lloj-lloj fjalësh, po për këdo që mendon çfarë bën kryetari i bashkisë 16 orë në Katar, ishte për firmosur këtë shkollë, për të përgatitur shkollat e tjera dhe sot jam shumë mirënjohës që ke kryer vizitën edhe jemi këtu në Tiranë. Sikur ti tregonin tuajve gjithë stërkëmshat, gjithë histerinë, gjithë lajmet e rreme, edhe gjithë atë telendisin që ne i bëjmë njëri tjetrit, vetëm që mos ta lëmë njëri tjetrin të punojë, do të dekurajoheshin shumë, që ndonjëherë është më mirë që nuk i dinë se si e trajtojmë ne njëri tjetrin, edhe vinë këtu vetëm për ditë bukura si sot, ku ne shohim produktin, por nuk shohim se si kemi mbritur deri te ky produkt e lloj-lloj pengesa që kemi në vijim. Ndërkohë, një tjetër pengesë ose një tjetër histeri ka qenë në shkollën Sami Frashë, një shkollë që ne sapo kemi hapur garën, ku sërish akuzoheshim pse kushton shkolla dy herë më shumë. Shumica e jeronimsave shkojnë tek Samiu, ja ku është Mimi që ngre dorën. Samiu ka qenë një shkollë me dy turne. Që shkollat mos jetë me dy turne, do thotë duhet të jetë dy herë më e madhe. Që të kalojmë në shkollë dy herë më të madhe nga 24 klasa do shkojmë 48 klasa. Po që të shkojmë në një shkollë dy herë më të madhe për ato që janë ndërtu, se duhet i falenderoj ata që punuan këtu për projektin e din fare mirë, një gjë dy herë më e madhe kushton dy herë më shumë. Kështu që për ata që nuk bën asnjë shkollë në Tiranë, edhe që gjithsesi i bën udhimet në vendet e gjirit, po kur nuk erdhën duar plot me një kontribut për qytetin, po e mbaruan si një ekskursion turistik, dua t'ju them, duroni dhe do shikoni një tjetër mrekulli si kjo që bëmë me miqtë e Katarit, tek shkolla Sami Frashi, do jetë dy herë më e madhe, dy herë më e fortë, dy herë më e gjatë dhe shumë fishë, disa herë më e bukur si shkolla ndoshta më e bukur në rajon, shkolla Sami Frashi. Njëjtën gjë bën te kopshi 42, e kam parasysh atë konferencën për shtyp, të atij që nuk bëri asnjë shkollë në Tiranë, edhe sot do të bëhet kryeministër, edhe tha kopshi 42 do bëhet pallat. Vjen fakt sapo e deklaruam. Ne sigurisht nuk kemi tallaxhar, nuk mund të merremi me ta non stop, se kemi edhe punë për të bërë, por dje u deklarua dhe financimi i kopshtit 42. Kështu që përdorimi i fëmijëve, i kopshtit, i shkollës, i çerdhes, si mjete për të bërë politikë nga ata që tashmë janë diskredituar nga shumë shembuj. Kështu thanë dhe për fushën laprak,
kështu thanë dhe për 7 xhuxhat që u bë këndlodhash, kështu thanë dhe për lodhët që liçeni dhe për parkun Rinia. Pyetja ime për ta është, a nuk u lodhët? A nuk u lodhët? Domethënë kjo është si ai që rrihet në çdo round të boksit, edhe prap çohet edhe mundohet luftoj ndërkohë që s'ka pik fuqi dhe s'ka pik takate. Kështu që unë besoj fort që do t'i zhgënjejmë me një super kopsh 42, me një super shkollë në 5, edhe me një super shkollë në kombinat Lasgush Poradeci me fondin e Katarit që dje mes ministrit Ahmetaj të qeverisë Tiranës edhe zotit Akrawali u firmos, edhe do të ecim shumë shpejt. Sërisht, prap histeria kolektive për shkollën në 5 Helmës. Shkolla në 5 Helmës është një lot, siç kolegët e Katarit kanë marrë 3 shkolla, Bashkimi Evropian me PNUD-in ka marrë disa shkolla. Dhe shkolla në 5 Helmës është pjesë e atij loti. Nuk i cakton Bashkia Tiranës afatet, garat apo rregullat, bëhet sipas atij donatori. Siç ne me Katarin kemi rregullat e bashkëpunimit dhe të financimit, Bashkimi Evropian, që është komplet një qeverim vete, ka rregullat e veta. PNUD-i, JOKB-s, që është një qeverim vete, ka rregullat e veta. Kjo do të thotë që shkolla në 5 Helmës gjithashtu do të bëhet, po do të bëhet me të tjerë miq. Kështu që për çdo që mundohet të përdori merakun e prindërve, i them që do zhgënjehet shumë, jo vetëm datë 25 prill, do ta zhgënjejmë për ditë deri në datën 25 prill, ku do të jetë zhgënjimi final i atyre që mundohen të përdorin merakun prindërore për kauza politike. Shkolla në 5 Helmës do të hapet nesër, do të hapet në shkollën Kajtazi. Është një shkollë private, duhet i falenderoj publikisht. Nuk e përdorin më godinën sepse shkolla e tyre ka pasur një transformim, kështu që ndërtesën e shkollës private Kajtazi për 5 Helmësin do të na japi që të shkojë shkolla në 5 Helmës, pra do të vazhdoj mësimin. Por nuk është bukur, nuk është bukur, sepse e drejta vonon por nuk harron, dhe kur gjërat transformohen, edhe kur produkti duket, kuptohet që politika e shëmtuar me merakun e një prindi të sinqertë, me merapën e një fëmije, është një politikë e cila nuk ka të ardhmë. E ardhmja ka politika e drejtë, thënia e vërtetës, pranimi i sfidave, ndarja e punës, pastaj çkuarja e punëve deri në fund për të pasur histori suksesi si Jeronim De Rada që ne kemi sot. Më vjen mirë që ky financim shkon gjithashtu me vizionin nacional të Katarit. Vizioni i Katarit 2030 synon që fokusi i ekonomisë së Katarit jetë arsim. Një nga gjërat më të bukura që dikush e në duar nuk janë muzeumet ose nuk janë stadiumet e futbollit, dhe pse janë shumë të bukura, duke qenë se do të kenë kampionatin botëror të futbollit. Po është ajo që ata e quajnë Education City, qyteti i arsimit. Sepse kanë kuptuar që një ditë gazi, nafta, burimet natyrore do mbarojnë, se toka është e limituar. Ama dia nuk mbaron kurrë. Edhe si një komb që ka qenë i pari në vendet e xhirit, që ka transformuar të ardhurat që vijnë nga nën toka në të ardhurat që vijnë nga koka, ka qenë një histori suksesi dhe besoj që ky vizion nacional i Katarit 2030 nuk është vetëm për vendin e tyre, por kudo që shkojnë e kushtëzojnë ndihmën e tyre që të jetë fokus arsimi, dia, librat dhe shkolla. Ndaj dhe më vjen mirë që ne do të vazhdojmë me 3 shkollat e reja që firmosëm dje, në total me 11 shkolla të prekura nga tërmeti, 17 tjera që janë në proces, për gjithë jeronimësat, nëse vinë nga zona e Minepezës e poshtë, shkolla tjetër më e afër gjimnaz do të jetë Vaçezela dhe Kristof Rashi në Don Bosco, pas ka nevojë të shkojmë gjithë tek Samir. Kësisoj edhe shkolla e re Andrea Stefani, po dhe dy shkollat në Kodërkamës, shkolla John Kennedy dhe shkolla Nën Tereza, janë 5 shkolla që për gjithë pjesën që vjen nga veriu i Tiranës, mësyn Jeronim De Radën dhe pastaj shkon më në qendër tek Samir Frashëri, janë orë të tëra të kursyera. Të kursyera në trafik, të kursyera në furgon, të kursyera në stres. Në qoftë se një fëmijë nga Kodërkamza që të vitë Jeronim De Rada dhe pastaj të vazhdojë ke Samir Frashë, në 12 vite të jetës vet, i merr, po them edhe mos ketë trafik, 30 minuta në vajtje dhe 30 minuta në kthim, furgoni i bie 300 orë në vit vajtje art. Me 300 orë një nga fëmijët mund të bëhet i talentuar si Irma, mund të mësoj një instrument, mund të bëhet i talentuar si Gacami, mund të mësoj arabisht, mund të mësoj një gjuhë tuaj ose çfarë do gjuhë tjetër. Mund të ketë mundësi që të bëhet një basketbollist ose voleybollist i mirë. Ndaj të besoj që jo vetëm rrisim cilësinë e arsimit me këto shkolla të reja, por ajo që bëjmë është amortizojmë një pjesë madhe trafikut, e sigurohemi që fëmijët kalojnë më shumë kohë cilësore duke testuar talentet e tyre sesa duke ndritur në trafik. Ndaj të lajmi i mirë është që Jeronim De Rada është një histori suksesi e lidhur e qëndisur me histori të tjera suksesi që në çështje kohësh do të hapen tek Don Bosco dhe do të ulin. Sigurohemi që prioritet marrin fëmijët e kësaj lagje dhe pastaj lagjet e tjera kanë gjithashtu shkollat e tyre. Në finale dua që të falenderoj të gjithë ata prindër që kanë qenë jashtëzakonisht
të duruar. Duhet falenderoj gjithë ata mësues që kanë qenë jashtëzakonisht duruar, teksa kanë qenë me turne diku tjetër ose online. Për mësueset që nesër kthehen, ju uroj shumë kurajo, krah leta, punë të mbar. E di që do të jenë, nëse ishin si nëna në ato vite, imagjino në kohën e pandemisë do të jenë edhe pak infermier, edhe pak doktor, edhe pak psikolog, si dikush që kaloi Covidin, kam një bindje të fortë që krahasuar me 6000 veta që usmuron nga mushkërit, mund të jenë 600.000 veta që për shëndetin mendor ndihen se ka nevojë. Edhe unë besoj fort që roli i psikologut, i një motre të madhe, i një vllaj të madh, i një doktori, i një infermieri do jetë prezent për të siguruar që ne nuk panikohemi, edhe nga mësuesit e smur apo një nxënës me temperaturë, por si njerëz të pjekur, si njerëz dinjitos, si njerëz fisnik, nuk i bie mbrapa portaleve se nuk na e caktojnë ato agjendën, as partive, sa as ato s'na e caktojnë agjendën, ne rrim të fokusuar ke puna. Dhe ashtu siç thamë edhe me Irgenin, ku ka një vendim mjekësor sipas protokollit për të marrë, ne do ta marrim, por ama puna do të vazhdojë, jeta do të vazhdojë, shkolla do të vazhdojë, edhe arsimi do të vazhdojë. Për ta mbyllur, po më pyeste miku im Kalifa, çfarë përvajson në psikozën shqiptare Jeronim De Rada, duke i folur për kontributin e tij në vitet që në vitin 1800, e ca kur ai ishte kyç në ruajtjen e gjuhës shqiptare mesar breshme, mes komunitetit tan ton në Italinë e Jugut. Edhe më kujtohet një shprehje e tij, më shumë se 100 vjet shkuara, që thoshte për kolegjin, për hapin e kolegjit Shën Dimitrit të Koronës në Kozenc të Kalabris, ku ai i jepte mësim, dhe ishte mësues për vetë rilindës e botonte, po ishte edhe një mësues i një shkolle që mësonte shqip në Kozenca. Ai thoshte kolegji u hap si një derë e madhe, si një dritë e ëmbël dhe një dritë e re për të gjitha shtëpitë arbëreshe. Ishte ky agimi i ditës sonë. Sado që ai kishte fjalën për kolegjin e Shën Dimitrit të Koronës në fund viteve 800, shpesh disa thënie kanë një vlerë universale, i përkasin çdo kohë dhe çdo vendi. Ndaj me që qëndrojmë sot këtu në shkollën e transformuar që mban emrin e tij, po i përdor të njëjtat fjalë të Deradës në një kontekst krejt të ri për 2020. Shkolla Derada, por i hapet si një derë e madhe, dritë e ëmbël dhe e re për të gjithë ju. Është ky agimi i ditës sonë. Ju falenderoj të gjithë gazetarët. Ju ftoj që të bëjmë një fotografi me distancim social dhe ta kemi kujtim nga kjo rihapje e dytë, nga kjo dritë e re dhe ëmbël e shkollës Jeronim De Rada. Ju falenderoj të gjithë gazetarët. Me ne sot janë të pranishëm edhe tre nxënës së shkollës. Ajo është pa diskutim, një ndër zërat më të mrekullueshëm që Shqipëria ka, dua të ftoj Irma Libohovën. Faleminderit, ju përshëndes të gjithëve. Sigurisht, unë jam mësuar që në përmjet zërit ti shpreh emocionet e mija dhe e kam të vështirë të flasë, por me shumë dëshirë pasi mësuesi është një mit i pakthyeshëm për mua dhe shkurtimisht dua vetëm të kujtoj disa emra të cilët janë themeli i rrugtimit të formimit tim. Me shumë dashuri përmend mësueset e gjuhës, mësuese Lajlën, mësuese Filoreton, mësuese Afinan. Me shumë dashuri përmend mësuesit e muzikës Shaban Marën, mësuese Leonorën. Me shumë dashuri përmend mësuesen e kimis Kibeleshin, mësuesen e fizikës Veron, profesorët e punës me dru, të punës me metal Abduramanin edhe profesor Selimin, zdi që kam haruar profesorin e fizkulturës, më duket profesor Isufin, mësuesen timet par kujdestare Ana Treskën, mësuesen e frëngjishtes Shpresa Lena. Të gjitha, për të gjithë këta një dashuri, një puthje të madhe dhe më besoni. Ky balkoni këtu është balkoni që më ka dhënë emrin VIP. Për herë të parë kam kënduar këtu një këngë që me atë dua ta mbyll, sepse është kënga e nënës dhe për neve mësuesi ka qenë mësues, ka qenë edhe nën. Dhe kënga e parë që kam kënduar këtu që mora duartërkitje nga oborri i shkollës ka qenë: Unë isha fëmijë në klasën e parë, durime në nëzërit kënga jote, ku s'ma ndo që pas në përbote, rriti o dje moju do bota. Kjo ka qënë kënga ime parë, emocioni ime parë. Ju falim derit shumë, sa më shumë për shkollën tonë,
për të gjithë ata që kanë kontribuar që shkolla jonë të bëhet. Palestra na ka munguar për hinë vërtetës, këtë kemi pasur laborin ton palestrën. Suksese në zënzve në vitin e ri shkollor. Faleminderit. Dua të ftoj deputetin e Tiranës, zotin Ervin Bushati. Faleminderit, unë tash Irmës nuk e kaloj dot. Po mbaj mend që ditën e parë që kam ardhur këtu, zyshtanë si tritë shamami, dhe kam qenë aty. Edhe e di që është një nga momentet që mbahet mend patjetër dita e parë shkollës, kam qenë përdorë aty me dorë kabën, i çun që kam shok edhe sot. Dhe dua të them që De Rada, shkolla De Rada është bërthama e arsimit tim. Dhe gjithçka më vonë kanë ndodhur në gjimnazin që Malstafa apo deri diplomimin në Amerikë, kanë qenë një pjesë që është shtuar bërthamës të arsimit që kam marrë këtu. Kështu që mësuesit kanë në dorë sot të ardhmen e çdo qytetari dhe të Shqipërisë. Kjo është shumë e rëndësishme. E dyta, ky do jetë një vit i vështirë, ka qenë një vit i vështirë. Kjo është lufta jonë e tretë botërore. Viti 2020 ka qenë sfidë për gjithë njerëzimin dhe patjetër edhe për mësuesit dhe për familjet. Ne ju kemi besuar mësuesve, apo më saktë ne ju kemi besuar grave dhe grave pastaj kanë besuar që të sjellin fëmijët në një shkollë, se ne ja ulëm grave atë pjesë dhe bëjnë më mirë se ne këtë punë. Ne ju kemi besuar fëmijët, kështu që mos harroni që përveç se mbani në dorë të ardhmen e vendit të qytetit të Shqipërisë, keni në dorë dhe dashurinë dhe besimin e çdo familje shqiptare. Dhe mendoj që e bëni shumë mirë këtu. Faleminderit. Dua të falenderoj këtu patjetër edhe Fondacionin dhe Shtetin e Katarit, sepse ne të gjithë që jemi rritur këtu dhe kjo ka qenë një nga rrugët kryesore të Tiranës, e mbajmë gjithmonë kështu shkollën De Rada. E kujtojmë shumë me dashuri, mua më duket shumë e madhe atëre, por kur vi sot dhe shikoj dhe e kuptoj se sa shumë nevojë kemi pasur për këtë shtesën dhe me dimensionin që jepet sot edukimit fizik, për më tepër, kjo shtesë dhe kjo palestër që i shtohet do na bëj shumë efektiv, shumë më të mirë, shumë më të përgatitur si shoqëri, që të vazhdojmë dhe të jemi një vend që në mes të Evropës të jemi sa më shumë europian dhe sa më shumë në progres të përpara. Faleminderit. Një tjetër ish-nxënësi e kësaj shkolle është e pranishme sot këtu me ne. Ftoj apo kam nderin ftoj deputeten Mimi Kodheli. Faleminderit kryetar, faleminderit miq që keni asistuar, keni ndihmuar që kjo shkollë të marrë një pamje tjetër. Disa emra mi dogji Irma. Unë kam shkelur 25 vite më parë në këtë shkollë. Këtu ka pasur disa shkallë. Më kujtohen shumë mirë, sepse çdo mëngjes ngjitesha dhe i jepja forcën. Atëherë i kohët ishin ndryshe. Pastaj kam sjell djalin tim në vitin e mbrapsht 97. Dhe në dyert në portat hyrëse të kësaj shkolle kishte ushtar të armatosur dhe policë. Ndryshimi është shumë i madh. Po shumë i madh. Dy emra që Irma haroi, drejtoreshën Fatimen edhe zyshën e kimis Lirika Deden. Shiko, ne kemi marrë dashurinë përpara se sa të merrnim mësimin në këtë shkollë. Është vërtet ajo që Ervini tha. Ato ishin nënat tona. Ishin të veshura ndryshe, po kishin të njëjtën veshje, atë të nënës. Mund të ishin të ashpra ose të buta, po kishin gjithmonë buzëqeshjen e nënës tonë. Ato ishin të përkushtuara, deri në vetmohim. E di që janë edhe sot, por sot ka një qasje tjetër, mbase më të vështirë, që është qasja e epokës së re ku jetojmë. Qasja e një epoke me shumë pikpyetje, me shumë gjëra të paditura. Ndaj, një mjedis si ky, e ndihmon brezin e ri të ketë qasjen e duhur. Unë thjesht dhe vetëm duhet t'i uroj nxënësve
edhe mësuesve, vit të ri shkollor të mbar, ndofta më të vështirë në jetës tyre do të kalojnë. Por ne shqiptarët kemi ditur t'ja dalim edhe në vite më të vështira se këto. 45 vite më parë nuk e kam menduar kurrë që bëj një rrugtim të tillë, edhe vit të bëhem ministër mbrojtje i këtij vendi. Nuk imagjinoj. Gjëja më e bukur që ne perceptonim në atë kohë ishte të kishim një top që të luanim volejboll te kjo ana këtej e sheshit, që sot është palestër. Ne kishim qellë të hapur, por ne ishim brez më i kalitur mbase. Sot ka kushte tjera. Fal ndihmës, edhe entuziazmit, edhe punës së jashtëzakonshme të Bashkisë Tiranës dhe kryetarit Erion Veliaj. Ju falenderit dhe njëherë për ftesën, kryetar. Falenderit Fondacionit Katarit për prezencën, edhe besomni, vini një gurt vogël në rritjen e një brezi që meriton të jetë e ardhmja e botës sonë për bashkët. Faleminderit. Kam kënaqësinë të ftojë drejtoreshën e investimeve, zonjën Ilda Qazimllari, për të na thënë dy fjalë rreth rikonstruksionit. Në fakt, sot, ashtu si që më pëlqen t'i quaj të gjithë kandidatë tona, sot ne lëmë shtëpinë tonë prej 12 muajsh që tashmë ishim të vendosur këtu, për t'i lënë kështu vendin në banorëve të ardhshëm, në fakt banorëve të vërtet të shkollës, prej 905 nxënës që do të fillojnë nesër. Ky ishte mbase një ndër investimet më të vështira për shkak të vendodhjes së saj në një zonë shumë të dendur urbane, edhe jo vetëm, por një sipërfaqe shumë e vogël, prej rreth vetëm 2500 metra katror, në të cilën u ri dizenjua dhe u ri konceptua shkolla ekzistuese për të mos bërë asnjë lloj dallimi midis asaj të re dhe asaj ekzistuese, dhe duke bërë gjithashtu zhvillimin e një godine të re, që është ajo e palestrës dhe të gjithë shërbimet e tjera, ndihmëse të saj prej një sipërfaqe 500 metër katror. Për këtë, jo vetëm për financimin, por dhe për bashkëpunimin shumë të madh të fondit për zhvillim të Katarit, por jo vetëm dhe të ambasadës, dua t'ju drejtoj një falënderim shumë të madh. Kam kënaqësinë të ftoj drejtorin e fondit për zhvillim të Katarit, zotin Al Kuari. كلمتي ستكون باللغة العربية وفي ترجمة فورية. Fjala ime do të jetë në gjuhën arabe dhe përkthimi do të jetë në simultan. Sadiqi al-umda Rion, saadet sefir, dëvlet Qatar, sahab al-saada, khërrijin, al-qudama, idarët al-medrasa, al-ahali, awlia al-umur, al-muadhafin, Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Shkelqësi e juaj kryetari bashkisë zotë Erion Veliaj, shkelqësi e juaj ambasador shtetit Katarit zotë Ali bin Hamad Almarri, të ndëruar zonjë dhe zotërin dhe truz përgjegjës dhe ish-nxënës së shkollë deputet, drejtoria shkollës, prinder, fëmi, të ndëruar për pjesëmarës. Për shëndetje. Në shtemi aljum, fi hadë lë mëkan, ehtifalen, bi adet fëtah, madrasët, يورينيم درادا درادا أتمنى أن قلت الاسم بالشكل الصحيح. المدرسة التاريخية التي شكلت جزءا كبيرا من المجتمع المحلي منذ عام 1965، وأنه من دواعي سرورنا أن يظل هذا الصرح جزءا من حياة الأجيال القادمة. Jemi mbledhur sot këtu për të inauguruar rihapin e shkollës Jeronim De Rada. Shpresoj që ta kem thënë mirë emrin në gjuhën shqipe, e cila është një shkollë historike dhe ka qenë pjesë e komunitetit të Tiranës që prej vitit 1965. Jemi shumë të lumtur që kjo godinë do të mbetet gjatë edhe për brezat në të ardhmen. الضرر الذي لحق بهذه المدرسة لم يطل فقط الطلاب إنما المدرسين والمجتمع المحلي وأولياء الأمور وقد أثر ذلك سلبا على تأدية الطلاب لمهامهم الأكاديمية والمدرسين لحياتهم المهنية ومنع الطلاب من الاستمتاع بحق رئيسي لهم وهو حق التعليم في بيئة آمنة. Dëntimet ndër vitet e shkollës Irma Libohova kanë prekur shumë nxënës, mësues dhe familjet e tyre.
kjo gjë ka ndikuar negativisht në vijimin e aktivitetit shkollor, akademik dhe profesional dhe ka penguar aksesin në një nga të drejta themelore të njeriut, që është drejta për arsimin. Imanen bi dowlat Qatar min ahemmiyet ta'lim ka haq ra'isi min huquq al-atfal wash-shabab wa li ta'ziz qudrat al-asatidha fi ta'diyat risalatuhum as-samiya al-mutamathila fi bina' al-ajyal al-muthaqqafa wal-wa'ida يلتزم صندوق قطر للتنمية في دعم المشاريع التعليمية عملا بأهداف التنمية المستدامة تحديدا الهدف الرابع من أهداف التنمية المستدامة والذي يدعو إلى ضمان التعليم الجيد المنصف والشامل للجميع وتعزيز فرص التعلم مدى الحياة للجميع وعملا برؤية صندوق قطر للتنمية في منح الأمل وتعزيز فرص الحصول على التعليم الجيد Nesër nga besimi shtetit Katarit në rëndësinë e arsimit si një drejt bazë fëmijëve dhe të rinjve, si dhe për të rritur mundësitë e mësuesve në përcjelljen e mesazhit të tyre fisnik për ndërtimin e brezave të arsimuar dhe premtues, Fondi i Katarit për zhvillim, në përputhje me vizionin e tij për të dhënë shpresë dhe promovuar kapacitetet e edukimit të adekuat, është i përkushtuar të mbështesë projektet arsimore në përputhje me objektivat të zhvillimit të qëndrueshëm, veçanërisht objektivi 4, që është objektivi i edukimit cilësor dhe gjithë përfshirës për të gjithë dhe mund përvojimin e mundësive për të mësuar për gjatë gjithë jetës. Hadet fi hadet sijak, jetë il meshru i adet të shidil medrasë, li daim hasur al talaba, ala të ta'lim al mutemejiz, wa li të ufir al foras al mutësawuje, wa l bia al amin ala gjemi al talab, bima jakhdim në muhum shakhsi, kema wa në muhum shtemaatihim, wa zdiharihe wa të taburaha. Në këtë drejtim, projekti i rikonstruksionit të shkollës Irma Libohova vjen për të mbështetur aksesin e nxënësve në arsim shembullor, për të garantuar mundësi të barabarta dhe krijuar një mjedis të sigurt për të gjithë nxënësit, çka i shërben zhvillimit të tyre personal, si dhe zhvillimit dhe prosperitetit të shoqërisë në tërsi. نحن فخورون بأن بناء المدرسة لم يقتصر فقط على البناء الرئيسي للمدرسة وإنما شمل نطاق العمل البنية التحتية والنادي الرياضي ومباني دراسية جعلها أكثر ملائمة وراحة للطلبة ولعل ذلك سيسهم في تعزيز التجربة التعليمية كي لا تقتصر فقط على التعليم بل لتشمل مهارات فنية وحياتية أخرى Dua ta mbizoj, jam edhe krenar që ky projekt nuk kufizohet vetëm në ndërtimin e shkollës, por edhe zgjerimin e infrastrukturës shkollore, ndërtimin e një sale gjimnastike, sportive, si dhe kompletimin e shkollës me të gjitha pajisjet dhe mjetet e nevojshme për të modernizuar ambientet e shkollës, në mënyrë që ato të jenë më të përshtatshme dhe më komode për nxënësit. Besoj se kjo do të kontribuojë në rritjen e përvojës edukative, që ajo të mos jetë kufizuar vetëm në edukimin teorik. ولا يسعنا إلا أن نأمل أن يتسنى لأطفال المنطقة من العودة إلى مقاعدهم الدراسية غدا حيث ينتمون لذلك لينموا ويكبروا ويستعدوا لبناء مستقبل واعد وليبعثوا برسالة أمل من شأنها أن تعيد الثقة إلى السكان الذين تضرروا من الفيضانات Besoj se këtë do të kontribuojë në rritjen e përvojës edukative, që ajo të mos jetë e kufizuar në edukimin teorik, por të përfshi gjithashtu aftësitë teknike dhe nevojat e jetës së përditshme, brenda një atmosfere argëtimi dhe zhvillimi. Shpresoj që fëmijët e të gjitha zonave të prekura në Tiranë të kthehen aty ku i takon, në bankat e shkollës, në mënyrë që edukohen, rriten dhe përgatiten për të ndërtuar një të ardhme premtuese dhe të përcjellin mesazh shpresë që do të rikthejë besimin tek njerëzit e prekur nga katastrofat në Tiranë. ولعل الرسالة التي قد تقدم بها الطلاب السابقين سعادة النائبة والنائب والأخت الفاضلة المطربة تؤدي تجعلنا نفخر ببناء عمل مثل هذا العمل لأنها تعطي الأمل للطلاب الحاليين بأن يعني يتطوروا وينموا في المستقبل يكونوا أطفال لا يكونوا لبنة بناء في هذا الوطن Sigurisht që fjalët shumë të inkurajuese që dhan ish-nxënësit e kësaj shkolle, zotërin deputet, artistja këngëtare, dhe parafolësit dhan një mesazh jashtëzakonisht të shkëlqyer i cili jep shpresë edhe brezave të rinj që do të edukohen në këtë shkollë. U fil khitam la yani natamanna an takuna hadhihi al-hadiya al-qayma al-ta'limiya من بتوجيهات من حضرة صاحب السمو أمير البلاد المفدى الشيخ تميم بن حمد حفظه الله وأهل قطر إلى الشعب الألباني وسكان المنطقة لتكون جسرا ثقافيا بين ثقافتين بين دولة قطر وألبانيا. Në përfundim, ky projekt që inaugurojmë sot është një shenjë solidariteti dhe një dhuratë, sigurisht nga emiri i shtetit, lartësia e tij, emiri i shtetit Katarit, dhe nga populli i Katarit për vëllezërit e tyre në Shqipëri.
Shpresoj që kjo shkollë të jetë dhe të shërbejë një urë kulturore që do të forcojë edhe më tej marrëdhëniet e forta dhe solide midis dy vendeve tona amike. Shukran lakum, selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faleminderit, paqja Zotit qof me ju.